Tek Mara Shkodra ka qenë fëmija i parë inteligjent që u vure gjatë diktaturës në Shqipëri. Një rast i jashtëzakonshëm ishte titulli i shkrimit që tronditi Enver Hoxhën. Nik Mara Shkodra në 1962 ishte 6 vjeç. Atë kohë ai ishte nxënës i klasës së parë në shkollën e Palajsh të Dukagjinit. Para se të mësonte ABC-n, Nika i vogël arrinte të zgjidhte problemet matematikore të shkollës së mesme. Ishte mësuesi Gjeto Voçi, ai që shkroi për nxënësin e tij të jashtëzakonshëm. Në atë kohë, talenti Nik zgjoi kuriozitet për të gjithë. Edhe Enver Hoxha kërkoi të njihej me të. Nika nuk ishte se kishte aftësi vetëm për shumëzim, pjestim, mledhje, zbritje me numrat mëdhej, po aftësia kryesore Nikës ishte zgjidhja problemeve shumë vështira. Ky që moment që unë frymëzova, edhe thash ulën i tan, nxirri nga i libër, edhe aty kam ulë, kam shkruar një artikull në gazetës mësuesi. Më kërkon në takim në Enver Hoxha. Po. Diktatori. Pra dhe ai do të ishte protagonist i këtij zbulimi. U okupu Ministria e Arsimit, kryoj një komision, u mlodh komisioni, marr pjesë edhe unë atë këmbjave, edhe u morë vendim që Nika të kaloj nga klasa parë në klasën 4. Pra në moshën 7 vjeç, Nika ka qenë në klasën 4. Do të ketë një mësus, sepse edhe i diktatori kështu tha, ju tha do jeni mësus i ti, do të ndisht një hapë mas hapit. Përveç kësaj, unë kisha një program që do të zhvilloshëm jashtë orarit mësimit. Në natyrë duke ndaj kështu me te, në zba viti, kështë i farë programit, edhe vite një ka aty, i epshëm formë lodrat, po i bëjtë të gjanat. Mandej në periudën e verës, sepse shkollat ishin verore aty, pushimit ishim dimë, se klima e ashpër, u shpucim nga shkolla dhe shkoshim një plazh, një muaj në plazh, Durrës, me Nika. Edhe në shkollë të mesme, Nika kishe një program të veçantë nga tjerë? Atëre, mum që unë në shkollën ku ishte Nika, pa. Qytet. Pa. Edhe në që a Nika në vazhdova. Pa. Gjithë një. Me këtë programin e veçantë? Gjatë kohës që ishte në gjimnaz, shkoshim aty të konvikti, me Nikën e punoshim me te bashkë. Pa. E ndërsa mësuesi priste që Nika të bëhe një shkencëtar, ishte sistemi a i që shkatroi gjenion. Si është të jesh një fëmijë gjeni? Ti jesh inteligent, ti shikuesh në gjithë shka. Shikuesh të jetën, si fletë, si qesh, si banë humor, si mësën mësimet, si thu gjerat, pra je super i ngarkum, sepse ti ke një etiketim tjetër. Ky din gjithë shka. Ky është gjeni. Ky dhe kja është shumë e vështirë për të supportu nga moshat e vogla. Kjo dhe një trajtim shumë special. Në një moment këtë thënë më vranë fëmijë? Po, nuk... Detyrimisht, kur je i vogël, je në ambient me më të rritur se vetja. Dhe je në nënvëzhgimin e njerëzve si njeri që ti s'du të gabosh.